ushqime të shijshme dhe tradicionale, si mishi terur, sugjuk, kebapa dhe qofte prodhohen në Zvicër përmes kompanisë AM Food. Ne bëjmë prodhimin e produkteve shumë cilësore dhe i shpërndajmë ato në të gjithë Zvicrën. AM Food është me ju për 22 vite, nga themelimi i kompanisë më 1999. Për çdo pyetje na kontaktoni. Ju informojmë me knatësi. Vëllezrit Jakupaj dhe AM Food, produkte tradicionale shqiptare.